Gruaja që të ka rrit. Po, Okej. Më falni. Po, se e kanë bo me radhë. Kur kam bri Aty radha kanë e i tham halla, nanushi, ashtu emrat, sepse nanë s'ka guxu me m'lanë me thirë, emrin e nanës, jo emri i hallës dhe i babit, e i burit saj që unë kam mendu se jam e tyre. Personi është po e njëjta me fotografinë e parë, është gruaja që më ka rrit, Gruaja që të ka rrit. Po, Okej. Më falni. Vesh, Thua gruaja që më ka rrit, i bie që nuk është nëna jote biologjike. Jo, Dhe ke një histori prapa kësaj. Realisht, mu prindrit e mi janë da kur unë kam qenë 6 mujshe, 6 muajshe. Po. Familjarët që i kemi kanë fillu disa një periudhë, një periudhë, ashtu periudha, me u kujdes për mu. Pastaj, kur ka ardhë radha hallës, kjo është halla babit tim, Halla e babit. Po, është një gru që edhe tre djemtë e vet i ka rrit pa burë, E vetme. E vetme, ka vdek buri në fëmin e tretë kur ka qenë shtatzane. Dhe nuk është friksu me marrë edhe mu, me m'jep ngrohtësi, me m'dasht, edhe me u kujdes.